Banorët e lagjës Salo Halili në Shkodër përballen çdo ditë me dëmtimin e infrastrukturës. Rrugët janë kthyer në liçen për shkak të gropave të mbushura me ujë. Gropa të mëdha janë hapur prej vitesh në rrugët e kësaj lagje, të cilat e bëjnë pamundur kalimin e qytetarëve në ditët me reshje. Banorët shprehen se janë ankuar disa herë për situatën, por nuk është kryer asnjë investim për të dhënë zgjidhje kësaj problematike. Për ndesh tira është bollë se nuk i tanë ditën, për ditë. Të kaloj fëmija, kaloj në gra, kaloj në gjithë pëshë. Ate për burës e vesh i qizme, po kërë. Këtë me kaluaj. Vesha me dy makina zhavër e mosh. Me makinë zift e bakë. Sa shoka e punë, që i kushë e bashkisë, ka erë, këtë ka apu i sjellë, si për thamë, dhe ka qysh vëtimet e rralës tjetër. Tu është shumë e fështirë, dhe ju po shifë një dhe vetë, ne i nënku edhe herë tjera për i këtë punë. Ka të shishalla po të bëjnë në gjënë. Ndërsa amortizimi rrugëve dhe hapsirave me spallateve vijon të jetë një problem shqetësues për qytetarët, Bashkia Shkodër akoma nuk ka marrë asnjë mas për rekonstruksionin e tyre.